Zoti Shkurti, në radhë të parë, ku dallon udha e shkronjave për nga vlerat, nga shkollat e tjera private dhe po ashtu cili është vizioni juaj? Faleminderit. Deviza e shkollës udha e shkronjave është të aftë për veten dhe të dobishëm për shoqërinë. Aftësinë për veten e sigurojmë përmes programeve mësimore të cilat janë të përparuara dhe ato ndahen në tre grupe. Janë programet kombëtare, programet ndërkombëtare që ne i kemi të Cambridge-it, edhe programet e vetë shkollës udha e shkronjave, që është kreative të ketë edhe programet e veta dhe kjo është unike në shkollat private në Shqipëri. Një drejtim tjetër ose një orientim tjetër i shkollës është që të ofroj shkëlqim dhe gëzim. Pra, duke mos tepruar tek asnjëra, në kuptimin që jo vetëm shkëlqim ose jo vetëm gëzim, po të dyja shkëlqim dhe gëzim. Edhe besojmë që arritjet e shkollës sonë janë të tilla që e justifikojnë fjalën shkëlqim. Ndërkohë, po ta kapim me gëzimi, gëzimi i nxënësve është shumë e madhe, mirëqenia e tyre është në nivelet më të larta dhe kjo është e matur ndërkombëtarisht me pyetësor të Cambridge-it që janë bërë nxënësve, prindërve, mësuesve dhe kjo punë është bërë 3 herë tek ne. Rezultatet janë shumë të larta.